Kjo qadër verore është streha dhjetantarëve të familjes Abazi në Kurbin, që për tërmetit 26 nëntorit të vitit 2019, i cili ju shkatëroj banesën. Jetesa në këtë kushte është mjaftë vështirë, sidomos për fëmijët e mitur dhe njërën nga nuset e shtëpis, e cila është në muajin e 7 të shtazanisë. E vetmja mbështetje për këtë familje ka qenë pajisje me çadër dhe asnjë ndihmë tjetër thonë se nuk kanë marrë. Si vetëm këtë çadër ka si bashkia, si gjë tjetër. Edhe i jem ka si ushqim edhe si gjë tjetër. Ju kam anku për shtëpi, për lekë, për çdo gjë, as i gjë s'm ka sjell. Ku do shkoj un? S'kam ku të shkoj. Shtatzan jam. Lek nuk kam, shtëpi nuk kam, ku do rris fëmin? Çadër nuk rritet fëmia. Ju kam thënë se jam 7 zanë, jam 7 mushe, edhe 2 muj dhe linë. Ju kam thënë jam në qadër, gjithë shiu më hymë rena, burri është ka punë, i din gjitha, i në anku, vive të munë, për mu janë anku kretë, edhe vjera, vjeri, burri, asë i lojnë një me së më kanë dënë. Tu gatuj, tu haj, tu gjithë shka, vetëm për jashtë që dalë për nevojat të ndryshme. Se s'kam ku të shkoj, nuk kam që të bëj. Tu gjitha, këtu flej, këtu haj, këtu pi, Uiskam, asi gjo. Pavarësisht se kanë ngelur të pastrej nga tërmeti, kjo familje nuk e ka përfituar bonusin e qiras dhe përballë vështirësive financiare kanë patur të pamundur të gjenë një banesë për të futur kokën. Burrim pa punë, vetë pa punë, ndihmë ekonomike nuk marrim, bonus nuk kanë dhënë, kanë thënë nuk takon. Me asnjë lloj të ardhmë nuk jetojmë, veç që punojmë burre grup për kazanë. Më ndihmojnë paktën, ot më strehojnë me një shtëpi, ta masi është e hajë se kjo shtëpia nuk banë. Flejmë gjithë frikë, flejmë gjithashtu, nuk mund të rish dhe të mesa, është qa komplet, paktën të më ndihmojnë, ot më japin një bonus që rajt tjetë edhe unë si gjithë tjetë me gjithë fëmijët e mi, ose të më ndihmojnë të më paguin qira në shtëpisë. Në situatë të ngjashme janë 10 familje të prekura nga tërmeti në bashkinë e Kurbinit, ndërsa nisja procesit të rindërtimit duket ende larg. Në këto kushte banorët duhet të përgatiten për të qëndruar gjatë në çadra.